Për Parim Rama është shembulli që dëshmon më së miri historinë e suksesit të një emigranti që për shkak të rrethanave të vështira detyrohet të lërë familjen për të strehuar në një vend tjetër. Vetë jeta dhe përjetimet e tij japin një mesazh solidarizues që përkon me situatën aktuale ku mijëra emigrantë janë drejtuar Europës në përpjekje për të larguar nga lufta e pasigurisë. Historia e Parim Ramës nis më 1992 kur ishte vetëm 16 vjeç dhe shkon të vizitoj kushuririn në Mbretërinë e Bashkuar. Pak vite më vonë, kur në Kosovë filloi lufta e situata u përkeqësua, Parimi u desh të kërkonte azil në Britani, larg familjes. Kur filluan të binin bombat e NATO-s, ai humbi çdo kontakt me familjen dhe u ndjej detyruar të rikthehej për t'i gjetur ata, por ka qenë një telefonat e motrës që e ndaloi të kthehej, pasi e lajmëron se ata ishin mirë dhe gjendeshin në kufirin Maqedonas. Më pas u larguan drejt Shteteve të Bashkuara për të qëndruar aty deri në momentin që Kosova u çlirua nga forcat e NATO-s. This is a time when nuk e dija se çfarë kishte ndodhur me familjen time. Prandaj nuk e dija nëse duhet të vazhdoja të qëndroja për vete i sigurt apo të kthehesha e të luftoja në vendin tim. Arrin në një pikë ku familja jote është zhdukur. Ti nuk di asgjë për ta dhe fillon të marrësh vendime të çmendura. Aktualisht Rama është një arkitekt me përvojë dhe ndihet me fat e mirënjohës për çdo arritje që ka pasur në jetë. Ai bën thirrje që në këtë moment krize, bota të tregojë humanitet për refugjatët që trokasin në dyert e Europës në kërkim të një jete më të mirë. Është e nevojshme që t'i hapim këto dyer, t'i presim ata dhe t'i ndihmojmë për të ardhmen e tyre, për një jetë më të mirë.